përshëndesim të gjithëve, mirë se vini në Shqipëria Live. Shpresojmë të keni kaluar një fundjavë të bukur. Jemi rikthyer si çdo të thënë me një tjetër javë apo jo? Ti si ma kishe fundjavën? Shumë të mirë, u shplodha dhe vetëm u shplodha, tashmë jam gjithë energji për këtë javën e re, ose më saktë javën e tretë të Shqipëria Live. Edhe për mua e mirë ishte megjithëse me punë. Nuk na largohet asnjëherë puna. Mirë, ju e dini do trajtojmë fenomene, do të ndalemi te aktualiteti. Në fakt tashmë ka kaluar një shekull që nga kongresi i Lushnjes. Do ta kemi vëmendjen aty. Ndoshta shumë rrallë fokusohemi tek ngjarjet historike, po jo, edhe tek Lushnja si një qytet. Po që ka marrë rëndësi dhe du të kujtojmë që është një nga aktivitetet apo një nga evenimentet që hodhi, le të themi, themelet e shtetit shqiptar, kongresi i Lushnjes. Kështu që aty pritet në fakt në Lushnjë gjatë gjithë këtyre ditëve, duke nisur që nga dita e nesërme, se duhet thënë që nesër shënohet edhe 100 vjetori, le të themi, i kongresit të Lushnjës. Po ne jemi një hap përpara. Po, jemi gjithmonë një hap përpara, se në fakt në Lushnjë ka nisur aktivitetet, por prezantojmë me njëherë të ftuarin dhe do shkojmë në Lushnjë, si thua, mos u mbasim kohë. Kemi studiuesin Erald Kapri me ne sot në studio, mirë se erdhe. Mirëdita, faleminderit. Ndërkaq që është kolegja jon Vali, që është drejt për drejt në lidhje të drejt për drejt me njëherë nga Lushnja, që aty sapo ka përfunduar një koncert, mos gabojmë, dhe është inauguruar edhe shtatorja e parë e Vaçe Zelës. Edhe shohim atje në pas krave të Valit. Valit, përshëndesim. Artistike. I mësoj gjithë. Përshëndetje nga Lushnja e bukur dhe festive si kur më parë. Vali, na thuaj një çik, si ishte situata ditën e sotme në Lushnjë? Pati atmosferë të bukur, e pam në fakt edhe na ka tërhequr vëmendje. Ishte një atmosferë jashtëzakonshme në Lushnjën që po përjeton 100 vjetorin e kongresit të Lushnjës dhe njerëzit, koncertet, aktivitetet e realizuara, por edhe ato që do të vijojnë gjatë kësaj dite dhe ditën e nesërme, e kanë shndërruar këtë qytet në një vatër të shqiptarisë, në fakt, pasi nuk ka vetëm banorët Lushnjës, por edhe të ardhur nga rrethet e tjera për të festuar këtë 100 vjetor që e ka kthyer qytetin në qytetin e vogël të Lushnjës, në fakt në qendër të vëmendjes, dhe sot u përurua edhe memoriali kushtuar legjendës së këngës shqiptare të madhes Vaçe Zela, e cila është një mit që i ka përcen kohët, dhe unë këtu pranë kam vëllain e saj, por dhe artistin e madh Hysni Zelën, i cili do të ndaj me ne për shtypjet e para të kësaj ceremonie, këtij përkushtimi, por dhe emocione pafund që ai ka marrë duke parë shumë njerëz në shesh që morën pjesë në ceremoninë e përurimit, por dhe në koncertin dedikuar krejtësisht Vaçe Zelës me këngë të saj. Faleminderit shumë për televizionin tuaj, në gjën, Top Channel, që unë kam shumë simpati. Duhet të them që sot gjithë kjo kohë e bukur, sikur me të vërtet Vaçja me kitar priste që të çelte, domethënë koha shumë e bukur. Edhe jemi shumë të emocionuar, edhe nga publiku i Lushnjës, jashtë mase që erdhën të gjithë. Na thuaj pak emocionet kryetarin e bashkisë me këtë që na bëri. Si u ndjet në këtë? Emocion i madh është, vetë se ka një gjë që Vaçe Zela doli nga gjiri i këtij popullit. Mirë po është me të vërtet shumë interesante, shumë prekse, që po ky popull i muzikës e thiri prap në gjirin e saj. Ajo i hikte mendja për Lushnjën, për atë dheun, për Shqipërinë, për njerëzit, për lulet, për çdo gjë. Edhe ne të them drejtën, sot ndjehemi shumë të emocionuar. A keni ju ndonjë kujtim që do doni ta ndani për gjithë ata që janë duke na ndjekur? Te thoni ju. Unë them që po. Nga studio më pyesin nëse keni ndonjë kujtim për të ndarë me publikun shqiptar. Kujtime kemi shumë kujtime të ndryshme. Unë kam qenë në të gjithë turnet që ka bërë ansambli, natyrisht që ishte Vaçja, por di me thënë vetëm ka që ajo kishte jashtë masë sukses. Ka shumë sukses sa që ajo e ka ngrejt popullin kam kudo që ishte. Kujtoni ndonjë rast veçantë që ju vjen në mendje tani në çast një kujtim të veçantë me Vaçja? Shiko, kujtimet e saj ishin nga më të ndryshmet. Ajo kishte një gjë pare se të fillonte të vite këngave
të lançohej, ajo ulesh aty dhe shtrëngon të duart të njërin tjetrit, ajo ka që kishte emocionin. Ajo kur futeshe, thoshte jam unë dhe s'ka tjetër. Këtë gjë ajo na e thoshte edhe ne, domethënë shumë, domethënë me sukses të jashtëzakonshëm. Një dive kalibrit botror apo jo, edhe pse jetoi në Shqipërinë para 90. Natyrisht. Kështu e kanë thonë edhe tjerët, edhe më vjen mirë shumë që thonë Vaçe Zela është mit. Edhe mitet, thot Lefter Qipa, i madhi, poeti i famshëm, thot nuk kanë shumë, thot nevoj për buste, për kësi punë, ato do të ngelen mit, më të jetë. Megjithatë, ne jemi shumë të emocionuar, shumë të kënaqur me këtë që ka bërë kryetari i bashkisë e gjithë populli i Lushnjës. Ne i falenderojmë me të vërtet pa mas. Ju falenderojmë edhe juve. Vali, vetëm një detaj. Nuk e di nëse ka shprehur ndonjëherë zoti Hysni, cila ka qenë vepra e tij e preferuar nga Vaçe Zela? Cila ka qenë vepra e preferuar e juaja nga Vaçe Zela? Shiko, po të mos ishte ajo, nuk do isha unë, nuk do ishim ne. Ajo nga ka marrë neve, në 62-shin kemi shkuar në Tiranë, Vaçe Zela nga ka marrë. Vaçe Zela të mos a shifshe vetëm këtu në Shqipëri, po të vijet të provojë të shifshe jashtetit se që bëshe për te. Nuk mund të imagjinosh. Ka një këngë të saj që ju e doni fort e dëgjoni vazhdimisht. Shiko, nuk të ka bërë përshtypje sot që me gjithë këto këngëtarë të mrekullueshëm që e respektuan sot Vaçen edhe gjithë këtë publik, nuk i bëri përshtypje që asnjë nga këto këngë nuk mund të ndash, domethënë të bësh ndarje. Të gjitha këngët e asaj kanë qenë shumë të bukura. Është e vërtet, nuk mundet të ndash një këngë nga repertori i çmuar i Vaçe Zelës, që është i pavdekshëm në fakt që do i rezistoj kohës pafund. Unë ju falenderoj, ndërkohë rilidhemi pas pak me një tjetër këngë për të diskutuar më tej. Patjetër. E falenderojmë edhe zotin Lushnjes-Zela, por edhe Vali Qurfycin është kolegja jonë që me cilën do të lidhemi pas pak minutash se në Lushnjë sot jemi fokusuar pikërisht në këtë 100 vjetor që shënohet nesër të Kongresit të Lushnjës. Ka patur zhvillime shumë interesante, është ripërpunuar kënga e Kongresit të Lushnjës, edhe rivjen me një tjetër frym, po fokusohemi pak më vonë aty. Ndjekim një material pikërisht për të na sjell disa detaje nga kjo ngjarje e rëndësishme historike që hodhi themelet e shtetit shqiptar. Më 21 janar 2020, parlamentarizmi shqiptar do të mbush një shekull jetë. Kongresi i Lushnjës, që njihet si një nga ngjarjet më të rëndësishme të historisë sonë, i zhvilloi punimet nga 21 deri në 31 janar të vitit 1920, në të cilin u miratua një akt kushtetues për pavarësinë e plotë të Shqipërisë. U zgjodhi edhe këshilli i lartë prej 4 personash që do të kryente funksionet e kryetarit të shtetit dhe një këshill kombëtar me 37 veta. Kryeministër u zgjodh Sulejman Delvina. Në kongres morën pjesë delegatë të zgjedhur nga e gjithë Shqipëria. Qëllimi i kongresit ishte studimi i situatës së brendshme dhe të jashtme të vendit dhe masat që duhet të merreshin për shpëtimin nga rreziku i coptimit të Shqipërisë. Mbledhja analizoi qëndrimin e qeverisë së Durrësit si në situatën e brendshme ashtu edhe në atë të jashtme. Nga kjo analizë u nxorr si konkluzion se ajo qeveri kishte dalë dhe kishte vepruar jashtë programit të dhënë prej Kongresit të Durrësit, që ishte mbajtur më 25 dhjetor të vitit 1918. Ky kongres është i rëndësishëm pasi nga aty doli akti themelor kushtetues për pavarësinë e plotë të Shqipërisë. Është një ngjarje shumë e rëndësishme, Erald, edhe duhet ta theksojmë që nuk është thjesht mbledhja e Kongresit të Lushnjës. Janë, le të themi, themelet e krijimit të shtetit shqiptar dhe u krijua i famshmi, le të themi, këshilli kombëtar ose në një farë mënyrë që mori rolin e parlamentit. Prandaj themi kemi 100 vjet parlament apo jo? Në Lushnjë nisi gjithçka, në fakt. Shqipëri që e shikojmë sot si një shtet të pozicionuar në këtë rajon evropian. Shteti modern, le të themi. Shteti modern nisi në Lushnjë. Pra, ne kemi pavarësinë në Vlorë, cila është një akt emocional për ne shqiptarët. Po, 1912. Por, atë që se përfundoi dot pavarësia, u ndodhi në Lushnjë, pra. Mirë, se Flori kishte një kuriozitet dhe po e diskutonin pak më përpara, nga 12 deri në 20. 8 vjet. Pse? Se kjo hapësirë, çfarë? Po shpjegoj shumë shkurt. Shumë shkurt, natyrisht. Në 12 ishte një akt emocional i ndihmuar nga austro-hungarezët për të pasur një shtet shqiptar.
Më pas nisën vite pas viti për të përcaktuar territorin, fuqitë europiane vendosën që këtu të ketë një princ të huaj, se mendonin se shqiptarët nuk do vetë qeveriseshin. Dhe erdhi princ Vidje. Plasi lufta e parabotërore, ai pas 6 muajsh iku. Dhe në 18 kur mbaroi lufta, shqiptarët filluan ende të kenë probleme si do ta bëjmë, edhe Italia kishte pushtuar Vlorën dhe kishte këtë besimin që shqiptarët nuk kishin të aftë të vetë qeveriseshin dhe të kontrollonin këtë territor që ishte caktuar si kufi. Çka u hodh poshtë, le të themi, me Kongresin e Lushnjës, Kjo sepse u tregua vetë pra aftësia për të vetë qeverisus. Pra 8 vite që kishin pasur probleme, jo lufta, erdhi princi që s'ia doli dot, princ Vidje tëra me radhë dhe në Lushnjë. Paria e shqiptarëve, pra elita e shqiptarëve, i demonstruan jo vetëm italianëve që kishin një interes që kishin kapur disa zona të Shqipërisë, por fqinjëve dhe gjithë vendeve të perëndimit pas lufte, që këtu ka një elitë që janë vërtet shumë të zotë, të cilën këtë territor mund të administrojnë dhe mund të bëjnë shtet. Sepse ishte fryma atëherë dhe besoj veçanërisht nga italianët, që mbanin të pushtuar Vlorën, madje edhe Durrësin, zonat më të rëndësishme të Shqipërisë, se Durrësi ishte kryeqytet atëherë, që shqiptarët nuk janë të aftë që qeverisen dhe këtë territor në formë tjetër do ta mbajmë gjithmonë të pushtuar. Të bësh shqiptar bashk është e vështirë. Po. Si nisi gjithë kjo mbledhje në Kongresin e Lushnjës? Atëherë, kishte nisur pak më përpara me Kongresin e Durrësit, kishin krijuar dhe një qeveri, kishin çuar dhe një delegacion. Po ndodhte një ngjarje e madhe në botë. Ishte konferenca e madhe e paqes në Paris, në 1919. Shqiptarët ishin të përçarë. Ne kishim 6 delegacione atje. Pra, 2 nga Shqipëria e Sat Pasha më vete, 2 kishin delegacione shqiptarët e Amerikës, shqiptarët e Rumanisë një më vete, shqiptarët e Stambollit një më vete, dhe ishte bërë vërtet një mishmash nga kjo pikpamje. Dhe duke parë të flustrim shumë të madh, duhej një zë për të përfaqësuar interesat e shqiptarëve. Jo vetëm kaq, po dikush të bënte zap kuptimin territorin dhe të vinte rendin dhe sigurinë këtu. Atëherë kjo pari shqiptarësh atëherë duke evidentuar 2 personalitete në veçantë që ishte Aqif Pasha Elbasani, një personalitet shumë i madh nga pavarësia që kontrollonte të pjesën e Shqipërisë mesme, dhe Ahmet Zogu që ishte një djalë i ri, 24 vjeç, i edukuar në Austri, por që kishte një ushtri private për disa mijëra forcash që i vuri në shërbim të Kongresit. Dhe nga Kongresi pastaj nisi qeveria e parë me Sulejman Delvinën, dhe ata filluan dal nga dal të shtrinë territorin dhe suksesi i këtij kongresi ishte cili ishte. Hodhi aktet për të krijuar qeverinë, krijoi parlamentin e parë, hapi mundësinë për të bërë zgjedhje të lira dhe demokratike dhe dal nga dal të marrë territorin. Shkodra ju bashkua, madje forcat e huaja dhanë Shkodrën, ja dhanë kësaj qeverie, më vonë u bë protokolli Kapshticës që dhe grekët hoqën dorë nga Korça, dhe më pas u organizua lufta e Vlorës në 1920 dhe ikën dhe italianët, dhe ky është suksesi i kësaj që erdhëm deri këtu. Një kuriozitet shumë të shkurtër, se do ta vazhdojmë diskutimin, po dua të ndjekim pak edhe himnin e ripërpunuar, që është një moment tjetër shumë i rëndësishëm i këtij 100 vjetorit. Pse pikërisht Lushnja? Pse pikërisht kjo qytet e vogël? Është dhe disi rastësi. Do të kuptojmë që Durrësi ishte kryeqytet atëherë, por mbahej nga italianët, pra kjo pari shqiptarës nuk hynte dot në Durrës. Tentoi të shkonte të hynte në Durrës mbas Kongresit të Lushnjës, por kishin frikë për luftë dhe u vendosën në Tiranë më pas. Ndaj dhe Tirana fal kësaj zemërgjerësie, sot e kemi kryeqytet rastësor të Shqipërisë. Ishte pikpamje strategjike më shumë. Lushnja ishte nga pikpamje strategjike, pra mund të afronte delegatët 50 veta që ishin nga gjithë Shqipëria dhe ishte një qytet paqësor, mikpritës dhe meritoi këtë titull. Ai që hapi këtë kongres ishte Ferit Vekopola. Figurë shumë e njohur, ka mbajtur dhe disa pozicione si ministër, dhe është edhe autori i himnit të Lushnjës, që tashmë vjen i ripërpunuar, edhe duam ta risjellim dhe më pas të vazhdojmë diskutimin, jo thjesht nga pikpamja historike. Ripërpunim jo në këto trendet e fundit që kemi parë. Jo, patjetër, nuk ka tallava në të. Kjo është e sigurt, kjo nuk ka tallava, megjithëse mbase do të bëj shumë edhe më e famshme edhe për publikun e gjerë, por më vjen mirë që është ripërpunuar se duket sikur është harruar fare. Edhe risjell këtë fuqinë dhe peshën historike të Kongresit. Kështu që e ndjekim edhe pastaj vijojmë diskutimin. Sa humbia deu ty po të thërret, ta shpëtosh nga kjo nat, pa u i Zotin do të hërrosh në jet, armiku t'jepi dat, shkrepi dita në Lushnje u lin një djel, Shqipëria lili besën, dë
Shqipëria lidhi besë. Për ty o moj kongres, është ka qenë gjitha e lidhur me këtë. Patjetër. Duke qenë se ka krijuar dhe Ferit Vokopola, ai që hapi dhe kongresin. Madje është këngë e harruar që fatmirësisht për shqiptarët doli tek filmi Koncert 36. Dhe në kohën e komunizmit kongresi është mbajtur në hije për shkak të personazheve zogu tek ta. Nuk do të thjesht është në Lushnjë kongresi bëri gjë të mirë, po jo kush e bëri si e bëri lidhje në hije. Dhe fatmirësisht kënga u evidentua tek filmi të skenarit që mori impakt. Gabohem apo është propozuar që të bëhej dhe himni kombëtar? Fillimisht. Po, në vitin 1937 në Shqipëri u festuam me pompozitet 25 vjetori i pavarësisë, dhe atëherë u ngrit një komision me idenë për ndryshuar dhe himnin kombëtar, sepse himni që kemi dhe e kemi gjithmonë aktualisht, është menduar gjithmonë si i përkohshëm për shkak sepse është një muzikë rumune, e njohur në Rumani, po, të gjitha, dhe u mendua të bëj një himn i ri. Edhe kjo këngë atëherë është propozuar për të qenë një nga mundësi... Por nuk mori votat e mjaftueshme? Po, himni që ne kemi sot i ka fituar gjitha këto betejat dhe kam vjetuar. Por edhe kjo këngë është shumë e këndshme, shumë e dashur, një muzikë shumë e bukur, e cila fatmirësisht mbjetoi, edhe pse gjatë kohës komunizmit është lënë në hije, dhe zbuluar rastësisht. Edhe rivjen nga tenori Josif Gjipali, që të përmendim edhe njerëzit gjithë që kanë kontribuar, le të themi, edhe që kanë përpunuar këtë këngë. Është kompozitorët Haik Zakarian, Endri Sina, Klodian Qafoku dhe vjen përmes zërit, besoj, edhe dëgjonit të tenorit Josif Gjipali. Është natyrisht himni kongresit. Je në formën e një marshimi, Po. Po ta ndjekësh edhe nga tempi që ka. Kjo është Akademia e Shkencave. Shiko, unë se ka shumë kuriozitete, nuk e di nëse regjia mundet edhe ta ulim pak sfondin e muzikës. Po dhe ti mund të kulmi. Jo, dakor. Po, fiks në kulmin e vet, por 37 përfaqësuesit e parë të Këshillit Kombëtar, ai që le të themi ishte parlamenti i parë shqiptar. Dhe ka një gjë shumë interesante, që në atë kongres u krijuan komisionet e para parlamentare, mos gabojmë. Nuk ishin të mirëfillazi të quajtura kështu, po që në atë moment kemi patur komisionet e para parlamentare. Po unë jam kurioze, si ishte përbërja e këtij parlamenti të parë shqiptar? Jo vetëm kjo e 37 që së parë. Çfarë figurash në përgjithësi flas? Çfarë figurash? Edhe ata që u zgjodhen më pas në zgjedhjet e para në Shqipëri, sepse Kongresi i Lushnjës ka merit që hodhi dhe bazat e demokracisë parlamentare në Shqipëri. Pra nuk është një fort që për diktaturë, po vendosë të kemi zgjedhje parlamentare. Eral, të kërkoj ndjes, më duhet të ndërpres. Po, Shqipëria Live është live, kështu që jemi transmetim të drejtë për drejtë dhe kemi orkestruesin edhe një nga kompozitorët, Klodian Qafokun, që kemi në lidhje të drejtë për drejtë. E kemi telefonike, lidhje të drejtë për drejtë telefonike, dhe me që sapo e dëgjuam dhe himnin. Përshëndetje, zoti Qafoku. Përshëndetje. Sapo e ridëgjuam himnin? Po. Nuk e dinim që ishte në këtë lloj fuqie dhe në fakt e sjell shumë bukur nga gjithë grupi. Sa e vështirë ishte, zoti Qafoku? Tani me pak fjalë, rikrijimi i këtij himni, Kongresit Lushnjës, do të thoya që është bërë nga një ekip vërtet profesionistësh, duke filluar me profesor Vaçe Zelën, i cili ka qenë dhe konsulent shkencor për të gjitha detajet dhe turinë e himnit. Së pari ka qenë saktësimi i melodisë e krijuar urdo? Të dëgjojmë shumë mirë. Po, së pari ka qenë saktësimi i melodisë kësaj këngë e krijuar nga austriaku Louis Boden, pasi kanë ekzistuar disa forma të cilat ka qenë disi të pasakta ose të ndryshme, por ka qenë puna volumtuese dhe kërkimore e kompozitorit shquar Haik Zakarian, i cili ka transkriptuar melodinë në mënyrë shumë të saktë dhe në mënyrë më të mundshme, duke u referuar dhe fjalëve të poetit apo Ferit Vokopolos. Pas këtij saktësimi të melodisë është bërë dhe harmonizimi i melodisë nga kompozitori Endri Sina,
i cili e ka harmonizuar në mënyrë klasike dhe mjaft bukur. Pas këtyre proceseve të rëndësishme, u ka filluar punën për orkestracionin për orkestrën simfonike dhe pastaj është regjistruar në ambientet e radiodifuzionit shqiptar dhe tenori Josif Gjipali dhe sot kemi dokumentacion të vlefshëm të këtij himni i cili vjen tërësisht në një gjuhë orkestrale dhe harmonike të re. Edhe goxha moderne nëse mund ta quajmë pas 100 vjetësh në krahasim me variantin e parë gjithmonë. Po, padyshim, jemi në 2020-ën. Klodi, po të referohemi me Klodi. Klodi, në fakt ka patur letra, janë gjetur në letra të shkruara, apo çdo gjë është kapur me vesh, nëse do ta shohim nga ana artistike? Unë di që ka pasur letra të shkruara, unë bilet mi ka treguar dhe vetë profesor Vasotole, por unë vetë nuk i kam parë domethënë në për libra, por thjesht dorëshkrime të vjetra. Të melodisë flasim gjithmonë. E kuptoj. Ne të falenderojmë shumë për këtë lidhje telefonike dhe faleminderit për këtë vepër dhe për emocionet, po dhe për këtë vepër që ne kemi tashmë. Faleminderit juve. Ndërkaq, ne shkojmë sërish tek Vali Qërfyci, kolegja jonë, thamë që ajo do të zhvendoset edhe është në një tjetër pozicion, por sërish në Lushnje natyrisht, shoh që është mos gabuam me zotin Nushi, që është nënkryetari i bashkisë. Vali, të përshëndesim, jemi sërish bashkë drejt për drejt. Ku je vendosur tani? Përshëndetje sërish, unë ndodhem para shtëpisë së kongresit. Para shtëpisë së kongresit të Lushnjes është godina Pastmeje, një godinë që na bën të gjithëve krenar apo jo, pasi është një nga godinat historike që vendosi edhe fatin e shtetit shqiptar dhe të qeverisë shqiptare. Aktivitetet për këtë 100 vjetor do të vijojnë edhe pas ditën e sotme me një trilogji ku Bashkia e Lushnjës ka ftuar edhe bashkitë e Prizrenit dhe të Florës për të pasur një diskutim dhe aktivitet të gjerë në lidhje me 3 ngjarjet më të mëdha historike të shtetit shqiptar, duke nisur nga lidhja e Prizrenit dhe më pas shpallja e pavarësisë në Vlorë për të vijuar me kongresin e Lushnjës. Por më gjatë për këto aktivitete, unë po i drejtohem në kryetarit të bashkisë, zotit Gentian Nushi. Faleminderit, është kënaqësi që në këtë 100 vjetor ne të planifikonim aktivitetet të shumta, sepse me të vërtet duam ta kthejmë qytetin ton, që ju thatë të vogël, por nuk është aq i vogël, se zemrën e ka të madhe, dhe kam i pritur ashtu si 100 vjet më parë të gjithë delegatët nga gjithë Shqipëria, dhe ne i kemi bërë thirrje dhe ftesa të gjithë delegatëve, përfaqësuesve, pinjollëve, kryetarëve të bashkive dhe të gjithë ata që mendojnë që duhet të festojnë. Sot keni ftuar delegatët nga Vlora dhe Prizreni, apo jo? Vlora dhe Prizreni fillojnë sot për të evakuar këtë ngjarje, që janë 3 ngjarjet më të rëndësishme të kombit shqiptar. Pra, lidhja e Prizrenit, shpallja e pavarësisë në Vlorë dhe formimi i shtetit shqiptar këtu nga Lushnja. Pastaj vazhdojmë me aktivitetet përsëri këtu në shtëpinë e Kongresit. I gjithë populli i Lushnjës ka nxjerrë në dritare flamujt e vet. Qyteti është arreduar për fest dhe të rinjtë e qytetit kanë menduar që sot në darkë të festojnë këtu, në shtëpinë e Kongresit, ashtu si 100 vjet më parë kur ne pritëm delegatët nga gjithë Shqipëria, ashtu dhe të rinjtë tanë do të presin të gjithë miqtë e ftuar që janë akomoduar dhe po vazhdojnë të akomodohen në ato struktura që ka qyteti. Gjithë qyteti është i mbushur plot dhe ne shpresojmë që festa të vazhdojë tërë natën sonte për të kulmuar nesër në mëngjes përsëri me festimet zyrtare këtu në shtëpinë e Kongresit, dhe pastaj të vazhdojmë me ceremonitë e tjera, por nuk është vetëm kaq. Ne do vazhdojmë deri në datën 31 janar dhe më tej me të gjitha festimet, me konferenca shkencore, me evokimet të kësaj ngjarje kaq të madhe historike të kombit shqiptar, por dhe siç ka qenë historia 100 vjet më parë, do vazhdojmë me vendimet e Kongresit të Lushnjës të vazhdojmë. Pra kemi një sër aktivitetesh dhe kjo shtëpi historike do të hap dyert për publikun. Për publikun patjetër me një arredim të ri tashmë, të bërë nga Bashkia Lushnjë në bashkëpunim me Parlamentin Shqiptar, sepse këtu filloi është pikërisht 100 vjetori i parlamentarizmit shqiptar. Dhe në fakt e meriton Lushnja dhe kjo shtëpi historike këtë. Vali, edhe një gjë shumë shkurt për zotin Nushi, mendohet që të kthehet në një traditë, pra mos lihet vetëm për vjetore kaq të rëndësishme siç është 100 vjetori, po çdo vit aty të ketë aktivitete edhe të rikujtojmë sidomos të rinjve se çfarë ka ndodhur, mos ta lëm pas historinë. Po. Mendohet që kjo të kthehet në një traditë, pra mos presim 100 vjetorin tjetër apo një përvjetor tjetër, por le ta hapim
qendrën historike të Lushnjes çdo vit? Ne kemi të hapur çdo vit, kuptohet që qytetori ka rëndësinë e vet, por ne jemi të hapur çdo vit dhe çdo ditë. Ne duam që ky muze kombëtar flasim për organizim aktivitetesh që japin rëndësinë e duhur. Ne duam që ky muze të kthehet një destinacion turistik dhe të gjithë, siç edhe është faktikisht, nga gjithë trojet, nga shqiptarët jashtë, po dhe këtu brenda, ta vizitojnë këtë shtëpi, se me të vërtet vizitojnë një pjesë të historisë dhe mësojnë më shumë për historinë e kombit shqiptar. Dhe ky 100 vjetor besoj do shërbej realisht për këtë. Dakor, Vali, faleminderit, falenderojmë dhe zotin Nushi. Se 100 vjet po pritëm dhe 100 vite të tjerë. Prandaj them që duhet pak më shumë organizim, po më pëlqeu, e dëgjova Valin tha delegatët, ju keni ftuar delegatët, pra siç ishte 100 vjet përpara. Shikoj se e kisha shumë me merak atë elitën e 100 vjetëve më parë, për të bërë dhe një krahasim me këtë elitën që kemi sot në parlament. Çfarë, po pra na thuaj kush ishin këto figura? Nga vini, nga fusha akademike, ishin profesor, ishin studiues? Në fakt, po flasim për një kohë shumë të hershme, po personazhet e përfshirë të elitës së vendet atëherë, që ishin njëkohësisht edhe familje fisnike, familje të vjetra, familje të pasura, pra elitë nga çdo pikpamje, ishin familje të cilët ose antarë familje që ishin edukuar në Austro-Hungari, në të shkolluar jashtë, pjesa më e madhe të shkolluar. Patjetër se ne nuk kemi pasur shkolla, nuk kemi pasur shkolla. Pra elita jonë ishte një elitë e shkolluar në vende të ndryshme, që nga Perandoria Osmane, ish Perandoria Osmane, por edhe në vende të perandorim, siç ishte veçanërisht Austro-Hungaria, Italia, Franca e mëtej. Kështu që aty kishe lloj themi përfaqësuesish nga kjo pikpamja e elitizmit. Aty ishin shqiptarët që kanë themeluar ose janë marrë me gjuhën shqipe, me shkollat, pra me gjithë shka. Ku diun, domethënë, çfarë të përmëpëm, ku diun, me difrashën që ka qenë një dhe administratori i Palestinës dikur, i Izraelit nga ish Perandoria Osmane, apo dhe nëse do bënim një krahasim me parlamentin e sotëm? Thash është e pa krahasuar. Ata besoj ishin gjithë aktiv në atë. Nuk është se flisnin 5 edhe 30 të tjerë. Po jap disa shembuj. Shumë shkurt se duhet ta mbyllim. Shumë shkurt. Në 4 vitet që pasuan më pas të jetës parlamentare shumë aktive. Po shikoni debatet që atë bënin në parlament, sot e shikon që të vjen turp. Do na vinte turp sot po të shihnim ato fjalime. Debatet që ata bënin për mënyrën se për pronësinë, për çështjet që rregullojnë jetën e njerëzve. Më fal, nuk do na vinte në turp, do t'i vinte atyre që janë sot në parlament, besoj. Me siguri, me siguri. Që ta theksojmë edhe. Por edhe për temat forta që ata diskutonin, fjala bie, edhe që në ato vite ata diskutonin me shumë guxim dhe vendosmëri ligji për kurvërinë, thoshën, ose ligjin për prostitucionin. Ne jemi një temë që në parlament, fjala bie, nuk kemi guxim ta diskutojmë dhe gjë, dhe kjo diskutohej 100 vite përpara. Pra tregonte hapjen, vizionin e tyre për pasur një shoqëri të drejtë dhe demokratike. Disa gjëra nuk mbeten vetëm tek guximi i real. Megjithatë, të falenderojmë shumë që ishe sot Shqipëria Live. Kënaqësi. Ne do ta mbyllim këtë pjesë të parë, do të shkojmë më njëherë në publicitet dhe kemi shumë tema të tjera për të folur sot, edhe do kemi edhe lidhje të tjera, do të kemi mundësi të diskutojmë për një sër zhvillimesh dhe ngjarjesh interesante. Mos u largoni.